Përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në Suharik. Në këtë qytet tashmë është edhe HEPS-i, qytetarët e kanë kërkuar shumë HEPS-in edhe tashmë jemi shumë të lumtur që ju kemi pru HEPS-in në Suharik. Është një vend i ri ku qytetarët munden me u argëtu me shoqëri, me familje edhe me gjithë të afërmit e tyre. Ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur që sot jemi ardhur në Suharik, pasi që Suharika njihet më tash për sport edhe po na bën krenar në çdo aspekt. Tashmë është edhe një arsye më shumë që qytetarët me desh, me përmend edhe më ardhë me vizitu Suharikën dhe me vizitu HEPS-in. Brendi HEPS, tash e sa vite lider në këtë fushë, ka përgjegjësi që të jetë vazhdimisht aty për kërkesat e klientëve, tashmë besnik edhe të përmbush ato sa më mirë, gjë që tashmë është dëshmuar dhe po vazhdon dita ditës ta bëj. Pika e re në Suharik është e vendosur në një vend të përshtatshëm tek qendra Art Center. Ju keni mundësinë të përfitoni nga katër ofertat speciale, të cilat mund t'i rishikoni në rrjetet sociale të HEPS, teksa vizitoni pikën më të re. HEPS është vendi duhur. Shkoni dhe shijojeni.